Patin kur thot që praktikisht edhe më parë duhet kishte vendosur spagu apo dhe gjukata për kace e posaqme që të fillon të çështja sepse bëhet fjalë për personat cilët mund t'i hetoj dhe më pasaj mund t'i gjukoj vetëm ky niveli drejtësisë shqiptare. Dhe në rastin e Berishës mendoj kemi të bëjmë me personi që një farë mënyrë është vetë deklaruar përgjegjës. Nuk po guxoj të them fajtor, se si jam gjyqtar, që t'i vëvullim, por a ishtë vetë deklaruar përgjegjës për shumë ngjarje. Besoj e mbani mend që mbas 21 janarit, ka bërë shumë deklarime, ka bërë, po themi, disa përcaktime se si ka ndodhur vrasjet, apo jo, ka fshehur provat me fshirjen e serverave, ndaloi prokurorin, ka, pra ai, jo vetëm ai, po do mua vjen keq për komandantin e gardës. Sepse un kam një, po themi, një konsiderat timen. Në këtë vend mund të çmendet një kryeminist, mund të çmendet një ministër. Por drejtori i përgjithshëm i policisë, shefi i shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura, komandanti i gardës, këta janë thelbi i shtetit. Pra e ka qenë i urdhëruar. Komandanti i gardës atë ditë zgjodhi pushtetin dhe nuk zgjodhi shtetin. Po dhe ndofta edhe një sër personash të tjera atje, nuk e di. Unë fakt mendoj që ti jesh në gardë është një nder i madh. Për çdo person që vesh uniform, ti jesh në gardë është vërtet një nder i madh dhe besoj kushdo që ka qenë është edhe do të jetë pjesë e gardës duhet ta ketë në krenarinë e vet personale, familjare dhe shoqërore faktin që ti jesh pjesë e gardës, por personat caktuar, në këtë rast edhe ish komandant gardës është dënuar, kuptohet që e kanë njollosur këtë krenari dhe këtë medalje që merr gjithkusht që mund të jetë pjesë e asaj, po themi, strukture.